Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Një hile e vogël për hekurosje të përsosur. Hekurosja e rrobave është një nga punët e shtëpisë që përveç faktit që të merr shumë kohë, është edhe e bezdisshme. Për të evituar humbjen e kohës në procesin e hekurosjes, ja cilën metodë duhet të përdorni gjithmonë. Letra aluminit. Letra aluminit jep një zgjidhje që nuk e keni menduar. Shtrojeni tavolinën e hekurit me letër alumini. Nga 15 minuta për hekurosjen e një këmishe, do t'ju duhen vetëm 3 minuta. Gjithashtu letra aluminit ndihmon edhe në procesin e prerjes së gërshërës. Po të fërkoni me to një top letre prej alumini, gërshërët do të jenë më të mprehta. Disa truke të tjera për një hekurosje të mirë është që të përdorni ato që ju nuk i keni menduar. Për shembull, i shtrini rrudhat me një peshqir të butë. Këtë truk mund ta përdorni edhe kur nuk jeni në shtëpi. Për rezultate më të mira vendosni veshin e rrudhosur në një sipërfaqe të sheshtë dhe mbi të një peshqir gjysmë të njomët dhe ushtroni presion në zonën e rrudhosur. E lini të thahet pak dhe e keni gati. Përdorni metodën e dushit. Ndërsa jeni duke u larë e duke bërë dush, atëherë varni rrobat tuaja në një varse dhe avujt e nxehtësisë në banjë do të bëjnë që veshja juaj të rrihet drejt dhe të mos ketë rrudha. Ndërsa metoda me çajnikun është ajo që nuk e keni menduar. Ndërsa po përgatisni çajin tuaj të preferuar, në moment kujtojeni se keni një këmishë për të hekurosur. Kur çaji të ketë vluar, mbajeni çajnikun në dorë dhe drejtojeni pjesën e majës së tij drejt këmishës derisa të hapen rrudhat. Super e thjeshtë. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.